Institucionet e Kosovës nuk kanë arritur që as pas 11 ditësh t'i ndërrojnë zyrtarët policor që kanë mbetur të bllokuar në dy lokacione në veri të vendit. Pas vendosjes së 9 barikadave në pjesë të ndryshme të veriut, zyrtarët policore kanë të pamundur ndërrimin për shkak të mbylljeve toksore. E kur janë bërë 11 ditë të qëndrimit të bllokuar, shëndeti i tyre ka filluar të përkëtsohet për shkak të kushteve të rënda, temperaturave të ulta, mungesës së ushqimit si dhe të higjienës. Gjendja në këtyre zyrtarëve policore ka vlerësuar si alarmante kryetari Sindikatës së Policisë së Kosovës, Imer Zeqiri, derisa ka thënë se shqetësimi në rritje dhe heshtja e institucioneve të Kosovës. 10 ditë edhe 10 natë pa ndrim, kjo është jashtë çdo normali dhe kjo un mendoj se kjo duhet të jetë alarmante për të gjithë ata që kanë ndjenja njerëzore. Apo po dëshiron dikush që të ndodh më e keqja dhe mandej të intervenojë. Sidoqoftë, Zeqiri ka thënë se policët nuk dëshirojnë të largohen nga Alepo Saviqi, pa ardhur zëvendësimi i tyre gjë që ka kërkuar nga Kfori të mundësoj transferimin e zyrtarëve policorë. Ndërkohë deputetja vetëvendosja Sarbëresha Kryeziu Hyseni në Kanal 10 ka thënë se qeveria është duke diskutuar se si të gjendet një zgjidhje. Një pak kujdesi shumë e vogël mund shkaktoj të lashë shumë të mdoa brenda kësaj situate që është krijuar. Dhe për derisa ne po flasim nëse ka bërë diçka qeveria apo jo, apo nëse ka ndodhur kështu dhe është faji i tij apo i atij, unë besoj që këtë më së miri e kuptojnë vetë policët që janë në krye të detyrës, se cilët kurdo që e kanë pranuar këtë detyrë janë betuar që do t'i dalin zot vendit. Rritjen e tensioneve në veri dhe bllokimin e zyrtarëve policorë atje ish ministri i Brendshëm nga radha të PDK-s, Zenon Pajaziti, e ka quajtur pa përgjegjësi totale të qeverisë së Kosovës. Është jashtëzakonisht e rrezikshme krejt kjo situatë, për më tepër është e rrezikshme sepse shikoni pamjet atje. Ne jemi në prag, po flasim që në pranverën e vitit të ardhshëm të mund të kemi një marrëveshje me Serbinë, anën tjetër kemi polici që patrullon gjatë ditëve atje, tiruj atje njerëz që janë të rrezikuar, njerëz tanë. Deputeti i AK-s Beg Berisha, njëherë është edhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Siguri, ka thënë se qeveria nuk ka vullnet politik për t'i hequr barrikadat. Barrikadat e vendosura, po të kishte vullnet dhe guxim politik, do të largoheshin brenda një ore, qysh janë larguar edhe herat e kaluara. Nuk do të rrinin duar kryq dhe duke e lënë popullin e Kosovës në një mjegull të madhe. Kanal 10 ka provuar të marrë një përgjigje edhe nga Kfori në lidhje me shqyrtimin e kërkesës për t'i larguar policët në veri me helikopter, por gjatë ditës nuk kanë kthyer përgjigje.